sepse Artani, një nga më të rinjt aty brenda, sapo u bë pjesë e skuadrës së Mirit. Këto... Jo, fare, nuk fola gjë për atë. Nuk fola për atë gjë. Po si ore nuk fole, thej që është lojtari më i fortë aty brenda. Çfarë do thuash? Vetëm është fituesi ke ngel pa thënë. Ore, lutem edhe një herë diçka. Ore, lutem. Shiko, Artan. Të lutem Legion, lutem, nëse je atje. Atje. Këtu jam, këtu. Dhe vendos rregullin këtu, më le të flas unë dhe ftoj këtyre që të flas deri në fund. Sepse ta thash, e kam parë të parë që po flas dhe duhet të jem edhe unë i qartë për çfarë po flas. Po. Bravo. Tash, ideja është tu. E thash të gjë për Mirin, për arsye, meqense tha ky që i rekruto. Mu s'ka rekrutu as Miri as Iri, sepse vllai i madh i shef të gjitha veprimet e mia tuaj të tjerë. Dhe po ta them edhe këtë herë që Miri nuk u mor fare me mua, më intereson thash që po i bëj shefin Mirit sepse Okej, kuptova. Je i qartë, e mora vesh. Pra, në rastin tënd nuk ka ndodhur siç pretendon Eriku ose Mateo ose Kesi që ai do që të rekrutoj njerëz dhe kur nuk i vinë basabazit aty pastaj fillojnë konfliktet. Po jemi vëlla, ndoshta ka pa në diçka që ky s'ka nevojë vëlla. S'ka nevojë se e pëlqen vet. Okej. Monika, si e mendon ti? Artani po vetë rekrutohet. Monikën dua të dëgjoj Monikën tani. Tani unë me thënë të drejtën shikoj tre muskëtierët, Erikun, Mateon edhe Kesin që janë fut në sulm Mirit. Pra, gjithë çështja është të marrin vëmendje dhe normalisht tentuan në fillim, secili tentoi dhe pastaj Eriku javës që kaloi donte të ishte afër me Mirin, tani po e sulmon Mirin që të marri vëmendje ose që të rikthehet në lojë. O Mateo, po ta dëgjojmë çika, o Mateo. S'ka problem. Zona tushti për të flasur. Dëgjojmë çika. Kërkon ndihmë nga publiku. O Mateo, vërtet që nuk do thot Miri kur të flasësh, por është duke dhënë një opinion Monika. Minimumi i edukatës është ta dëgjojmë deri në fund. Minimumi fakt. Po Monika. Unë e shikoj në këtë këndvështrim. Pra, shikoj nga ana juaj që ju keni frikë dhe kërkoni në një farë mënyrë të faktorizoheni. Por, faktikisht, nuk e zgjidhni dot këtë punë. Kjo është historia, sepse nuk po jepni në një produktivitet tjetër. Unë mendoj që do t'jepni diçka ndryshe. Jo, dakor, ti ja shumë mund të thush, patjetër. Unë kuptoj këtë lloj mendimi që ti sa. Po mirë, çfarë mendon ti? Çfarë mendon? Unë mendoj këtë gjë. Ja, ku e di, çfarë mendon? Unë mendoj këtë gjë, që Miri mua më ka sulmuar në gjë që nuk duhet sulmon. Po pse ti nuk e sulmove Mirin? Në të mundshme si shok që më ka. Dhe për këtë arsye unë e kam sulmuar mbrapsht. Jo me Mateon dhe me Kesin, por tek pull vetëm, siç ka marrë dhe siç do iki, vetëm tek pull. Ore aty secili tek pull vjen e tek pull ik. Po jo, mos e sikë tek pull, se kemi parë se si janë grupime këto. Ti normalisht e fyeve atë dhe i the burgrash. Pavarësisht se ti e thua në konjutacionin burgrash që merret me llafe grash. Si e kupton në gjuhën shqipe burgrash? Po ti si e kupton ti në gjuhën shqipe burgrash? Do vetëm burgrash, do burr që merresh me llafe grash. Si me llafe? Atë quhet Hasani Gravaj. Ai quhet Hasani Gravaj që thotë burr që merret me llafe grash. Zënzi Gravaj. Jetës me njerëzit që kanë njohur. Po. Po mund, aman. Nuk të çoj gjë, pra se është i muhabet kot, me thënë drejtën. Shikoj Ledion. Sa zvarritem me Po tani. më se është, shiko, do me thënë për njëtë së vërtetës. Jemi shumë avantgard me përfundu ke llafe grash, Hasani Grave, Lymbylyri, Karroca Dylit. Sikur kemi shumë teknologji dhe let vërdall, e kupton? Shikoj Ledion. Unë mendoj kështu. Eriku ka bërë llogari, që do të thotë, nuk interesonte që të kishte një shok, si Miri brenda shtëpisë. Dhe këtu janë gjithë lojtarë, nuk ka raporte miqësore. Këtu janë lojtarë dhe bëjnë llogari. Llogarit dolën ndryshe që Erikut i interesonte më shumë ta kishte përballë se sa ta kishte aleat brenda në lojë, ose disi për të zëvendësuar rolin e Stines brenda shtëpisë. Duket sikur Eriku është afër mendimeve me Kesin. Po unë kam përshtypjen se edhe mbi këtë marrëdhënie Eriku do dojë të triumfojë, do dojë të faktorizohet brenda shtëpisë dhe që në momentin kur ja preu Mirit tentativat për rekrutim, tani dhe tentativa për rekrutim është fjalë e përgjithshme,
Sepse një njeri edhe po të nejti afër ti thosh do më kap mu, pra varet çfarë qasje ke. Dhe këtë qasje Eriku donte ta kuptonte kështu, donte që ta poziciononte Mirin përballë dhe ta ketë përballë si kundërshtar gjatë lojës. Çfarë fitonte ai me pas Mik brenda shtëpisë? Mik e ka jashtë ai. Okej.